Me, pas ke një avokat. Se më dhimet. Oh. Ave Kristi. Ka poshtë i rrallë. I s'pishe sanat kjo orë të shumë. Kur qyrë s'pishe. I të më dhimet. Hosh. Faktet janë fakte. Si ishte edhe ajo, Nali mu ke largu, a? Mu ke largu diçka po. E jo, thash mu ke largu, thash, Mali thash, qa ke me mu, thash, se më duket, dhe me thënë, as kam ofendu në herë, as kam shajt në herë, as asi gjë, ke një problem shumë të madh, i merr gjërat shumë personale këtu te kjo loj, dhe tash, mos kena i gjë me mu, ta sqarojmë që pse kena i gjë me mu, që se s'ke, natën e mirë. Faktet, më faktet, faktet, mm. O Kristi, hapi sy, o bro. Hapi sy. Në dom të dëshirave. Gabimi numero 2. Kristi. Numero 2. Siete messi in situata come si ragiona. Gjitha që nga tina që, por sidomos në Juve, se meriton. Se meriton në Juve. Jo, jo. Reagime. Dhe nuk do të flasim se prap, prap nuk do të flasim. Nuk do të flasim. Tani, nëse na shohin njerëzit po për si Po do të thotë një gjë apo? Jo, s'ka, sa do të flasim. Jam i qartë. Mora. Jo, i qartë jam unë, po. Do të thonë, jo, s'ka, por jam shumë i qartë. Kaq. Avokatë të themi derisa të ishte mirë. Që kisha mirë, do të them. Sa u është tri herë ajo. Ha? Nuk e di pse e kam një parandjenjë që mund të kam tri herë. Derisa ma thot ai mu, derisa ti I kam parandjenjat e sakta ka njerë. Kur kam ka njerë gjithë. I kam fjalën për gjithë. Që e ke thonë tri herë. Mendoj që pas një La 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 la. Ke hu, mendoj tre miq, që mu ke hu, ke hu, dhe dyshimin e malit, që am ka ose s'ka shoh. Ja, ta shoh. Thot, dhe kot, kishe mundësi me u marrë, pak, me malin e në rregull. E di ky. Se mi se malin shumë janë mirë, ose marrësh për terë. Kur si do të mytën, do të mytën. Bashkë me ty. Unë jam zot, mos më përshtypje. Mos më përshtypje. Po kujt i bën përshtypje? Unë kam bërë imunitet. Kujt i bën përshtypje? Nga i gjithë të kitë pëlqim për Kristin. O, zemra, kur e kam thënë unë që unë kam pëlqim për Kristin? Ma thuj pak. Mateo. Kur e kam thënë? Kam thënë kam kimi shumë të mirë me atë njeri. Pushoj se oh, bëhem mute. Ore, kam kimi të mirë me atë njeri, o vlla. Çfarë do me thënë kjo? Dorë për dorë. Ndoshta edhe me ty nesër mund të kisha kimi shumë të mirë dhe të rria kështu. 2 sekonda. S'ka lidhje. Kimia nuk dallohet këtu që mbrenda javë jo dorë për dorë. Dorë për dorë Po di si s'jam tu duken kap dorë për dore, dorë për dore. Jo më jam tu e kap tu nejt kështu, a kupton? po, Kështu, veç kështu. E kam kap. Kristi po rrinte kështu tash po shihte këtë ato ti O Mateo, kjo gjë nuk është. Jo, po, jo, Kristi ma kishte kap dorën. Ditën e parë kjo ka ardhur. Ja, dhe ky që do, ja, dhe ky që do të Kjo hyte. nuk është kurrgjë. Në ditën e parë ka Te ardhur, ka thonë gjëja. I like your type. Masa ne ditën e dytë ose të tretë ka thonë prapë I like your type. Tani, ka mundësi që ka thonë edhe një vend tjetër. Opa. Tri herë. Mas mirë. Unë me Krisin, nëse është kontrasti më i madh në këtë shtëpi, jena na dy. Ore, unë prapë e them, I like your type, o vlla, se je funny dhe je pozitiv. Që do me thënë Kjo? kjo? Po kjo shkon me një type K tjetër, që tregon Po, vetëm mi- një gjë, që është vetëm lojë. Si di. Gjithçka bëhet për lojë. O, vlla, nuk kam thënë që më pëlqen Kristi. Kuptoj, se do po po do. Po se besoje pra. Se beson? Po se besoje pra për ne duke pyet. Ah, faktet janë fakte, kamerat Po janë mirë pra për ne duke pyet online. Dalin që të gjitha. Jo dy herë, po ndoshta ka thonë edhe tri herë, me një vend tjetër që ndoshta nuk kena pedente. Bravo, Mali. E unë me Kristin ja si dita me natën. Po pritë Edhe vendosi mas një jave Ti e marrove me Kristin. Ti e marrove bisedën me këtë. Po s'po ta tregoj edhe ty pjesë pjesë. Ore, se Tash e vjen vazhdoni bisedë bisedoni fare. këtë pjesë. Vazhdoni. Ç'të ç'të pëlqen ty ke Kristi? Mirë, ma thy pak kur kam thënë unë që mua më pëlqen Kristi. Ore, uj themi që s'pëlqen nuk e maj për dore. Nuk e përqafoj. Kristi ka thënë mua më pëlqen Krusnita. Po mirë, pra ty përderisa s'të pëlqej ka Kristi. Për çfarë rrini dorë për O dorë? vlla, unë kam thënë, unë kam kimi shumë të mirë me Kristin. Unë me atë njeri jam marrë vesh që nga dita e dytë e tretë që kam nejt. Me i vajzë kam kimi, i bie që unë e pëlqej dhe e pëlqej shumë. Po jo pra, kam kimi shumë të mirë. Ka, unë edhe me Stelinën kam kimi shumë të mirë. Edhe Çfarë do me po, thënë tash kjo? Po flasim marrëdhënia femër mashkull. Po jo pra, Unë se me ju i një merrni si femër, doni ju. qoftë se them. Unë nuk kam shpreh asnjë lloj pëlqimi për Kristin. Po mirë, s'ke pël, s'ke shpreh pëlqim, ama mbani dorë për dore. Po, ç'të shqetëson ty këtu? Po unë një shoqe, nuk e kap dorë për Edhe me dore. Mirin jam ai dorë për dore, më ka përqafu. Po miri është lëpirës, më miri është një vend tjetër. Ah, Miri Miri që është manipulues. lëpirës. Për mirin e di muhabetin. Po them, çfarë të pëlqen ty te Kristi? Edhe kur kam qenë te lavanderia atë ditë.